Lingu një pjesë... Do rehabilitohet njërë gjithë rrugica lidhse... Po, e kuptoj, e kuptoj. Dhe këtu do bëni këndin e lodrave të fmive. Pa tjetër do kemi një këndojrash, do Bravo. Kemi afro 20 vënde parking makinash. Kështu që me të rast zhidhim edhe parkingu, zhidhim edhe... Zhidhim edhe parkingu dhe formalizohet gjithë bloku këtu, se ka me e shë asfaltu dhe bërë rrugicat këmë mirë. Shumë mirë. Sa banor ke këtu gjithë blokun? 87, 90 dhe këtë palat dhe 120. Shumë mirë. Fantastike. Po janë korrekt? Përgjigjen? Shumica janë, jo kanë thënë dhe atje, rreth 80% për shumë, i kemi fut në hulli. Bravo. Super, super. Shiko, unë insistoj gjithmonë kur më thonë njerëzit, po ja, kjo e bëri këtë gabim, kjo e bëri atë gabim. I them gjithmonë që shumica dërmuse janë super korrekt, janë të ndershëm, janë punëtor, kontribuojnë për komunitetin, duan që gjërat bëhen mirë. Është një pakicë e vogël që gjithmonë çdon, po. Dhe duhet një pakicë tjetër. Për hudhër. Për syrin e keq. Tregoj pak si jeni me punimet, çfarë kalendari keni? Si kalohet, çfarë bëhet? Gjëja parë do fillojmë mendojmë për sistemimin e ujrave, pasi kjo ka një fakt kryesie. Jo, ka një pendencë, shoh, po duhet keni kolektorë duke rruga kryesore. Edhe po pjesa kryesore është sistemon ambientin ku do lodhin fëmijët, edhe më pas pjesën ku do parkojnë makinat. Dhe si e keni dedikuar? Pjesa e fëmijëve do jetë kjo këtej. Pjesa e fëmijëve do jetë pjesa ku zhvillimi, po do zgjerohet. Të gjithë mamat i shohin nga balkonet. Do jetë kjo që ta kenë në veshkim. Dhe do ketë një gardhim besoj gjithkonde. Mirë, shumë i bukur. Shikoj, parimi është që çdo hapësirë që është e degraduar të transformohet në një kënd. Siç bëm poshtë përballë maternitetit, super investim. Dhe eventualisht njerëzit duhet ta kuptojnë që nëse kalamajt i kemi drita e syrit në shtëpi, duhet të kemi drita e syrit edhe jashtë shtëpisë. Shumë mirë. Do jeti njëti gard apo do vini më tej? Shumë mirë, po gjendet një mënyrë që të bashkëtojmë, po. Shiko, makina do përdorë njerëzit, po dhe kalamaj do rritën. Duhet gjendë një mesatare, mjaftushëm vënd për parkim, po edhe mjaftushëm vënd për fëmijë. Unë ambarë, lumë shënduar, shëndet. Bravo, shumë mirë. Administratorët jam shumë mirë njës, jam shumë kënaqur për ty se sa herë që kemi një njerëz që i bën njerëzit bashkë dhe mundohet që të gjej konsensus në komunitet, në ndimon jashtë masës. Në ndimon jashtë masës se do thot që i kemi vendosur prioritetet e qarta. Nëse në shtëpi tona themi fëmijët janë drita e syrit, duhet të jenë drita e syrit jo vetëm te tavolina e shtëpisë, por edhe tek pjaca e qytetit. Dhe nëse fëmijët duam t'i kultivojmë me më shumë kohë në natyrë, me më shumë aktivitet fizik, do duhet që të kthejmë shumë nga këto hapësirat mes pallateve në ambiente ideale për këndë lodrash, edhe për të gjitha, le të themi, zhdërvjellësinë që kanë nevojë fëmijët. Një stol për të moshuarit, një vend ku mund të ngjiten, një vend ku të vegjit mund të ecin, një vend ku të mundësojnë bicikletën. Ne zakonisht shkojmë pas atyre që bëjnë më shumë zhurmë. Siç edhe dhe vetë, ndonjëherë ankohen më shumë, ajo përqindja vogël që as nuk paguan, as nuk kontribuojnë, ndërkohë fëmijët që s'kan bërë asnjë mëkat, që s'kan ndërtuar pa leje, që nuk kanë zaptuar, janë të fundit. Ndërkohë që duam ta ndryshojmë këtë trend, edhe më vjen mirë që Agjencia e Parqeve në çdo hapësirë që po gjen mes pallateve po mbjell jo vetëm pempo, po mbjell edhe një kënd lodrash edhe disa stola për të moshuarit. Po të vazhdojmë me këtë ritëm non-stop, do të duhet që edhe këtë vit, sidomos viti ku ushqye më shumë dashurinë për natyrën, sepse ndjem nevojën për dal nga karantina, ndjem nevojën për të mbushur me oksigjen prej smundjes, ndjem nevojën sidomos kur pam ato ditët se si ishte ajri i pastër në Tiranë pa ndotjen e makinave, sigurisht ajo s'mund të vazhdojë përgjithmonë. Ne do i rikthehemi jetës normale, po nga ana tjetër ti rikthehemi jetës normale me disa mësime të nxënëra nga gjithë kjo periudhë. Kështu që ju uroj shumë sukses, edhe pavarësisht se ka shi se ka diell, do duhet vazhdojmë përpara me këtë punë, sepse do duhet mendojmë për gjeneratën e ardhshme, jo vetëm për zgjedhjet e ardhshme. Zakonisht është menduar për zgjedhjet e ardhshme dhe bëjmë gabim se mbyllim sapet e zgjedhjeve dhe harrojmë që po rritet një gjeneratë e cila ka gjithashtu nevojë për përgjigje. Nëse rrisim fëmijë sot që mësohen të mbjellin një pemë, nëse rrisim fëmijë që mësohen të mbajnë pastër, nëse rrisin fëmijë që e kuptojnë vlerën e komunitetit, nëse rrisin fëmijë që luajnë në skuadër dhe mësojnë që gjërat bëhen në skuadër, kemi përgatitur Tiranën e ardhshme. Shumë faleminderit, edhe ju uroj gjithë mirë.